Romeon e përshëndeti në emision, por dhe Jonida ka diçka për t'i thënë. Një javë më parë tek sa e përmendi tek Ermal Mamaçi, Romeo vesha e përshëndeti live në emisionin e tij Jonida Malishin. Këtë përshëndetje ka kthyer së fundmi dhe Jonida në një intervistë të shkurtër duke u shprehur: "E përshëndes edhe unë, ne kam xhan dhe sa e retakoj ruajmë si, kështu që nuk ka ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Jetojmë në një kohë ku fatmirësisht qytetaria dhe mirënjohja ekzistojnë akoma, ku njerëzit kalojmë kohë shumë të bukur bashkë edhe pas çasteve më të vështira."